futbolli lushnjar ka marrë së fundmi një kthes të rëndësishme. Asambleja e përgjithshme e aksionareve të KF Lushnja 1930 miratoi projekt vendimin për dhënien e pëlqimit për shitjen me ankant të aksioneve të klubit në masën 100%. Çmimi minimal i shitjes në 100% të kuotave është rreth 14 milion lek të reja. Në një intervist Enkas për Radio Televizionin 4+, antarja asambles, Klement Qela, tha se vlera e ankandit nuk është shumë e lartë. Për ecurinë e ekipit, Lushnja nuk duhet të jetë në këtë situatë. Gjithë qytetarët, gjithë tifozët janë duke pritur me shumë interes procesin e privatizimit dhe nxjerrjes në ankand të klubit. Për klubin e Lushnjës është menduar dhe është vlerësuar sipas ekspertëve kontabël që të dalë në një vlerë prej 140 milion lekësh të vjetra, ku theksojmë që kjo vlerë është vetëm për emrin, logon dhe akademinë e këtij klubi futbolli me kaq histori. Në gjykimin tim, por edhe në gjykimin e gjithë opinionit publik, kjo vlerë është, le të themi, modeste për një klub si Lushnja. Pra, besoj që duhet të ngjallë mjaft interes për mjaft sportdashës dhe biznesmen të cilët mund të marrin dhe të kenë në posedim apo të jenë president arshëm të këtij klubi të futbollit. Tashmë jemi në fazën që Këshilli Bashkiak e ka marrë këtë vendim, pritet vetëm nxjerrja në ankand, procedura e nxjerrjes në ankand të klubit dhe më tej të ecim me procedurën e privatizimit të klubit. Nga sa mua më është thënë zyrtarisht në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, në mbledhjen e asamblesë së klubit, na është thënë që ka pasur interesim, por jo zyrtarisht. Pra ka pasur dhe kam pyetur si ka shkruar procedura ankandit, sa shifra deri në këtë fazë janë interesuar. Por më tej ne nuk kemi informacion zyrtar që të ketë pasur të interesuar për blerjen dhe për të marrë presidencën e ardhme të klubit futbollit Lushnja. Për sa i përket ecurisë nisjes së këtij kampionati, ekipi i Lushnjës ashtu siç ishte vitin e kaluar, por edhe si vjet, duhet të themi që është gjendja më e keqe historike e këtij klubi. Nuk e di, menaxhimi i keq, sepse në të vërtetë jemi deri sot që flasim një klub që posedohet dhe drejtohet nga Bashkia Lushnjë, por jo pak të ardhurat qytetarëve të Lushnjës shkojnë deri sot që flasim për sportin. Pra është një klub në kategori të parë i cili nuk merr pak të ardhurat nga taksat e qytetarëve. Pra është klub që sponsorizohet dhe ka mjaft burime. Por gjendja është dhe lë për dëshiruar. Jemi një klub që jemi në këtë fazë rrezikojmë përsëri për dytin vit radhazi play-outin. Gjithë sportdashësit, por edhe vetë drejtuesit i këtij klubi, duke pasur parasysh ecuritë e klubeve tjera që janë privatizuar, presin që të ketë rezultate më të larta. Por ama kjo është një thikë me dy presa, le të themi, sepse nga privatizimi kemi pasur dhe kemi parë plot ekipe të Shqipërisë që në vend që të përmirësohen ka shkuar keq e më keq. Unë uroj dhe besoj dhe këtë shqetësim e kam ngritur dhe në mbledhjen e asambles, kam kërkuar që të vijen kritere sa më të sakta dhe kriteret e duhura për atë president që do të marrë këtë klub, në mënyrë që të përzihet tamam presidenti që drejtoi këtë klub, i cili ta çojë atje ku ne presim dhe atje ku qytetarët apo tifozët presin ta shikojnë Lushnjën.